Përshëndetje, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ të cilën do ta nisim me një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Sonja Agostini. Sonja, mirëmëngjesi. Çfarë është kjo konferencë që do mbahet sonë në Tiranë? Mirëmëngjes, Mario. Në Tiranë pritet të nisë pas pak minutash konferenca për rolin e parlamenteve në procesin e Berlinit, që prej datës së 6 shtator, më duhet të them se deri të hënën që do të kulmojë me samitin e madh të procesit të Berlinit, kanë qenë ditë të angazhuara politike dhe diplomatike për klasën politike në Tiranë, por jo vetëm, edhe në vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, të përfshira që prej vitit të 2014 në procesin e Berlinit. Në këtë konferencë që do të tregojë rolin e parlamenteve në këtë proces kaq të rëndësishëm politik, pritet të ketë tre sesione të ndara shkurtimisht nga njëri tjetri, tre sesione në cilin do të marrin pjesë kryetarët e komisioneve parlamentare të çështjeve të integrimit dhe çështjeve europiane në parlamentet e Shqipërisë, të Bosnjë-Hercegovinës, të Serbisë, të Kosovës, të Malit të Zi, të Maqedonisë së Veriut. Gjithashtu në këtë sesion në përshëndetës të parin do të jetë kryetarja e kuvendit zonja Lindita Nikolla, e cila do të marrë pjesë bashkë me disa ambasadorë të rëndësishëm të vendeve të Bashkimit Evropian, por dhe të delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë, cilët do të adresojnë në mesazh të tyre angazhimin dhe përpjekjet që bëjnë vetë vendet anëtare të Unionit për t'i dhënë një ndihmë vendeve anëtare të Ballkanit Perëndimor të përshpejtojnë rrugën e tyre drejt procesit të anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Procesi i Berlinit ka si qëllim kryesor perspektivën evropiane të vendeve tona, ka gjithashtu zgjidhjen e mosmarrëveshjeve mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe një nga katër liritë themelore të procesit të Berlinit është çështja ekonomike, përafrimi i vendeve tona në procesin ekonomik, çka do të bën të gati për të përballur me zonën e përbashkët euro. Do të shohim gjatë ditës së sotme në adresimet që përfaqësuesit të politik dhe parlamentar të parlamenteve të vendeve anëtare të Ballkanit Perëndimor do t'u japin mediave të pranishme por dhe njëri tjetrit, ku do të kenë shansin të tregojnë sipas kënd vështrimeve të vendeve që përfaqësojnë se cila është rruga më e mirë që parlamentet të ndihmojnë në procesin e Berlinit konkretisht. Për shembull, nëse vendet si Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Bosnjë-Hercegovina dhe Serbia nënshkruajnë marrëveshje bilaterale me fondin ekonomik mes tyre, do t'i duhet parlamenteve të këtyre vendeve të ndihmojnë për të ratifikuar sa më shpejt këto marrëveshje në mënyrë që procesi të kapërcej halka të vështira të komunikimit ekonomik fillimisht, sepse qëllimi kryesor është që nëpërmjet bashkëveprimit ekonomik vendet të arrijnë të bëhen gati edhe për dialogun politik, çka do të jetë një hap më të diversifikuar gjithë procesit të dialogut në rajonin e trazuar të Ballkanit Perëndimor. Megjithatë, gjatë ditës së sotme do të kulmojë në një farë mënyrë zëri parlamenteve të vendeve anëtare të Ballkanit Perëndimor, të cilat në fund të takimit do të kenë një adresim të përbashkët me konkluzionet e konferencës së sotme, e cila i paraprin takimit të ditës së hënë në samitin e madh të liderëve të Bashkimit Evropian, ku kryeministri i vendit Edi Rama do të presë përfaqësuesit e lartë të Gjermanisë, të Francës dhe të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, që gjithashtu do të me prezencën e tyre në samitin e Tiranës do të tregojnë një zë të fortë, një vokacion të fortë për mbështetjen që japin vendeve anëtare të Ballkanit Perëndimor për të integruar sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Sonila, janë duke u mbajtur detajet e fundit në lidhje me samitin që do të mbahet ditën e hënë këtu në Tiranë? Pritet gjatë ditës së sotme të ketë një informim nga zyra e shtypit pranë Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë në mënyrën se si do të organizohen pritjet dhe sesionet e ditës së hënë të samitit të procesit të Berlinit, i cili do të jetë një proces voluminoz, jo vetëm për shkak të organizimit të madh, por gjithashtu do të mësojmë detaje edhe për mënyrën se si do të ndahen sesionet, kur do të vinë delegacionet, cili do të jetë niveli më i lartë i përfaqësimit të këtyre delegacioneve në Shqipëri dhe roli natyrisht do të ketë Shqipëria si udhëheqëse në këtë rast të samitit të procesit të Berlinit në Tiranë. Por në anën tjetër do të jetë dhe një samit i cili do të shtojë në një nivel tjetër angazhimin e policisë së shtetit, forcave të sigurisë dhe forcave inteligjente për shkak se prezenca e kancelarit gjerman Olaf Scholz e presidentit francez Emmanuel Macron natyrisht do të detyrojë forcat e policisë të sigurisë dhe inteligjencës të rrisin nivelin e sigurisë në Tiranë, e cila duke bërë një krahasim me samitin e 6 dhjetorit të vitit të kaluar, mendoj që Tirana do të jetë një kryq qytet i blinduar në mënyrë që të jo vetëm të sigurojë punimet e samitit, por dhe jetën dhe stafet e të gjithë personaliteteve që do të jenë të hënën prezant tek piramida e Tiranës, aty ku do të mbahet i gjithë samiti i procesit të Berlinit në fillim të javës së ardhshme. Sonila, edhe një pyetje të fundit, por situata e tensionuar në veri të Kosovës, a do të jetë pjesë e diskutimeve në këtë samit? Me aq sa kemi mësuar. Ka
përfaqësues nga Parlamenti i Serbisë, nga Parlamenti i Kosovës, janë siç u thash kryetarët e komisioneve parlamentare të çështjeve europiane dhe të integrimit që bëjnë pjesë sot në këtë konferencë parlamentare, që do të hapet nga kryetaria e kuvendit të Lindita Nikola, por do të ketë dhe një adresim nga drejtuesja e Këshillit të Bashkëpunimit Rajonal zonja Majlinda Bregu për të përshpejtuar procesin ekonomik. Ju thash në fillim se një nga prioritetet e procesit të Berlinit është përveçse konfirmimi të perspektivës europiane, është në fakt zgjidhja e mosmarrveshjeve dhe përshpejtimi i hapave që hapin rrugë të reja për dialogun politik mes vendeve. Nuk besoj se do të jetë rasti sot në takimin e kryetarëve të komisioneve parlamentare të çështjeve të integrimit për të diskutuar për tensionet mes Serbisë dhe Kosovës. Megjithatë, sigurisht përfaqësuesit e vendeve dhe parlamenteve respektive do të jenë këtu në këtë konferencë parlamentare. Parlamenti në këtë rast ka një rol honorifik, në një farë kuptimi ka një rol më madhor nga pikpamja e pedantizmit politik që kanë iniciativat të tilla parlamentare, për shkak se siç u shpjegova pak më herët, u takon parlamenteve të ratifikojnë marrëveshjet bilaterale që bëjnë vendet mes tyre, dhe parlamenti në një farë kuptimi merr një rol tjetër pak më monitorues dhe pak më vendimmarrës, i cili nuk lidhet drejt për drejt me rolin ekzekutiv të politikave ekzekutive që bëjnë qeveritë e vendeve të Ballkanit perëndimor. Por sigurisht unë do t'i ftoja teleshikuesit që në rrjetin e transmetimit të radio-televizionit shqiptar të mund të ndjekin gjatë ditës së sotme jo vetëm lidhjet tona të drejtë për drejta, por dhe punimet e konferencës parlamentare për të marrë më shumë detaje, të cilat do t'i paraprinë konkluzioneve përfundimtare gjatë ditës së sotme dhe më pas, si çu thash, samitit të madh të Tiranës. Sonila, të falenderoj për këtë raportim tënd.